Përfaqësuesit e Serbisë dhe Maqedonisë Veriore kanë nënshkruar 5 protokole në shkup lidhur me zbatimin e marrëveshjes për kontroll të përbashkët të udhëtarëve dhe trafikut të mallrave me kalimin prej Shepta Banoc, njofton administrata doganore e Serbisë përcjell prej Shevakom. Zbatimi i marrëveshjes duhet fillojë në më pak se një javë. Kuadër të kësaj marrëveshje u nënshkrua një protokoll i cili përcakton se kontrolli i ndaljes së pasagjerëve dhe mjeteve transporti nga Serbia që shkojnë për Maqedoninë Veriore do të zbatohen nga shërbimet kufitare të Serbisë në territorin e Maqedonisë Veriore në vend kalimin kufitar të Banoc. Për ata që udhtojnë nga Maqedonia Veriore për në Serbi, kontrolli i ndaljes së shërbimeve kufitare maqedonase do të kryhet në territorin e Serbisë me kalimin kufitar të Preshevës. Gjithashtu në shkruaj një protokoll midis ministrive të brendshme të dy vendeve për mënyrën e kryerjes së kontrolleve kufitare.